Largimi i punonjësve shëndetësor nga vendi është bërë një temë e fortë diskutimi në vitet e fundit pas vendimit të qeverisë kundrejt studentëve të mjekësisë. Në podcastin e sotëm do të ndalemi për të biseduar pak pikërisht për këtë çështje, duke ndalur personalisht në përpunësimin e infermierëve në Gjermani. Të ftuar në podcastin e sotëm kemi zotin Imagery, CEO kompanisë reale që rekruton infermierë në Gjermani. Zoti Jeger, përshëndetje dhe mirë se erdhe në Community Voice. Thank you. Pse Gjermania ka mungesë të fuqisë punëtore? Germany is a huge country, and Germany's have this labor shortage for several reasons. First, one of this is Gjermania është një vend gjigant dhe mungesa e krahut të punës ndodh për disa arsye. E para, demografia. Njerëzit po plaken gjithnjë më shumë e po i afrohen moshës së pensionit, ndaj nuk mund të punojnë. Brezi i baby boomers, i lindur në vitet 60-70, do të dalë në pension për 10 vite. Pra, ne na mungojnë mbi 500.000 profesionistë që punonin në kompani të ndryshme. Of these professions, they worked in different companies, and they're getting older and they go to a pension, and so Ata po plaken, po i afrohen pensionit, kështu që nuk janë të aftë për punë. Ky është një nga problemet në Gjermani. Kemi shumë kompani në Gjermani, është një vend industrial. Ka shumë punë për të bërë dhe shumë kompani kërkojnë njerëz që të punojnë për ta. Nuk ka aq shumë të rinj atje. Mesatarja e moshës së popullsisë nuk është si në Shqipëri. Këtu është diku 34, atje është mbi 40 apo 46 vjeç. Pra, mund ta shihni që kjo është arsyeja. Of the age is not like in Albania, it's about, I think, 34, I think something like that, so it's about over 40 or 46, and you can see that's Yes. What are the needs of the Sa janë nevojat e sistemit shëndetësor sot në Gjermani për punonjës nga jashtë, duke përfshirë këtu të gjithë kategoritë e punonjësve shëndetësor, duke përfshirë mjek, infermierë e të tjerë, etc. Yeah, there's a need in almost every branch in Germany. If you ask people in Germany or CEOs from different companies, everyone needs workers. But in the Thuaj se çdo deg ka nevojë. Nëse pyesni njerëzit në Gjermani, administratorët e kompanive të ndryshme, të gjithëve ju duhen punëtor. Në sistemin shëndetësor ndodh diçka ndryshe, që lidhet me problemin e moshës mesatare. Më shumë njerëzve ju duhet ndihmë mjekësore dhe nga infermierët. Nuk na duhen vetëm doktor. Në pjesë të ndryshme të Gjermanisë duhen më shumë mjek. Dhe këtu bëhet fjalë për fshatra më shumë se sa për qytete, që nuk janë aq të populluara. In the cities, it's about more in these countries where more or less the villages and not so much crowded. So people go to Njerëzit zhvendosen drejt qyteteve dhe ju pëlqen puna atje, sepse jeta është ndryshe. Nevoja më e madhe është në degën e infermerisë, sidomos për njerëz që vijnë nga vendet e Bashkimit Evropian ose vende të tjera të botës. Na duhen infermierë nga jashtë. Brezi i baby boomers, si mamaja ime, që për shembull është infermiere, ajo është shembulli i infermieres që del në pension. Ky është problemi madhor. Na duhen edhe doktor, profesionistë specializuar si fizioterapistët, logopedët, ka nevoja gjithandej. Është shumë e thjeshtë në Gjermani nëse pyesni kush ju duhet. Duhen të gjithë. Yeah, she's exactly that example that she's a nurse and she goes to pension. So that is the biggest thing. But also doctors we need and these specialized professions like the physiotherapists and logopedists, and there's a need everywhere. That's very easy in Germany. If you ask who do you need, then say everyone we need. Understand. What are the categories of Cilat janë kategoria e punonjësve në sistemin shëndetësor që ka më shumë nevoja sot dhe si për të jetë perspektive në 10 vitet e ardhshme? So you mean the whole health system, yeah, and it's you can find the answer in every time in the same problem we have. E keni fjalën për gjithë sistemin, nuk mund të gjesh përgjigje, sepse kemi gjithnjë të njëjtin problem, atë të plagjes së popullsisë. Infermierët janë ndër profesionet më të kërkuara në Gjermani dhe nuk është vetëm se njerëzit nuk duan të punojnë si infermier.
por sepse nuk ka burime. Kompanitë po i hynë një luftë talentesh, më të mëdhajat si ato në industrinë e makinave ose industritë kimike ose IT, kërkojnë më të mirët dhe sigurojnë kushte të mira pune. So that's companies like the big companies in Germany, so car industry or chemical industries or also the IT industry. They they want the best of the best, and they provide good working conditions. And hospitals are a bit one step behind. One step behind because they have sometimes. Në spitale janë një hap pas, sepse nuk kanë të njëjtat burime ekonomike me kompanitë e mëdha, si Mercedes-Benz. Spitalet po punojnë për ta përmirësuar këtë gjë, për të siguruar kushte më të mira pune për infermierët. Kjo është diçka që rrit shërbimet, shton turnet, kush punon më shumë, merr pagë më të lartë dhe i ulen taksat. Shumë gjëra kanë ndryshuar në spitale. Kur vin infermier nga jashtë, sigurisht që nuk vin me tavolinën e bukës me vete, por me valixhen me rroba. Spitalet sigurojnë akomodim tërësor. Mendoj se kjo nuk është e zakonshme. You work, then you get better paid and tax reduced and so on. So it's a lot of things change in the hospitals. And also the family situation, hospitals. So it's about when nurses come from abroad. Of course, you're coming not with your dining table or something. You're coming with your luggage or clothes. So and hospitals provides completely furnished accommodations. It's not. I think it's not so very usual that yes, it's not very usual. But they do. Jo, por ata e bëjnë. Spitalet e mëdha sidomos kanë ndërtuar shtëpi të reja, apartamente të reja. They build new flats for. So they offer accommodation. Ofrojnë gjithçka. Everything. Okay, you have to pay. No, that of no, but But it's more easy for the nurses to come from abroad if they can find faster accommodation and they can set up very quickly. They have accommodation when they come. So Po, duhet të paguash, por infermierët nga jashtë e kanë të thjeshtë të vinë nëse gjejnë akomodim më shpejt. Mund të përshtaten më shpejt. Ata kanë akomodim kur vinë, sidomos në projektin ton. Spitalet duhet të sigurojnë dhoma të mobiluara ose shtëpi për infermierët sepse nuk është e mundur të vish në Gjermani dhe të gjesh akomodim kaq shpejt. It's hard. And you have other things in your head. So how is it? Does the language training works? How does the Dhe ti ke gjëra të tjera në mendje, mësimi gjuhës, punësimi, ka shumë gjëra të tjera. Nuk e përse të merresh me akomodimin. Më vonë sigurisht është detyrë të gjithëve të përshtaten me Gjermaninë dhe të gjejnë vendin e tyre. Po. This is very great. What is Imagery? Cili është etniteti në maxorancë që ka ardhur në Gjermani gjatë viteve të fundit? E keni fjalën cilët njerëz vinë në Gjermani? To Germany, yeah. So which states like Albania, Kosovo or Yeah. So Balkan states are very common. Yeah. But not only Balkan states. And then of course Ballkanasit vinë shpesh në Gjermani, por jo vetëm ata, njerëzit nga Kosova, Bosnia-Hercegovina, Serbia, Rumania, dhe jo vetëm këta. Që prej 2015-s në Gjermani po vinë refugjat nga Siria, Afganistani, Jemeni, shumica janë refugjat. Ka shumë etni në Gjermani. Kjo është një nga gjërat më të bukura të Gjermanisë. Nëse shkoni në një kafene në Berlin për shembull, ose në një restorant, do ju flasin në anglisht sepse askush nuk e di nëse jeni turist apo nëse e dini gjermanishten. This is one of the most beautiful thing in Germany. So if you go to Berlin, for example, if you go to a cafe or in a restaurant, you're talking English first but not everywhere, but first because no one knows if you're tourist, if you can handle with the German language. And I think that's great because Mendoj se është një gjë e mirë. Edhe pacientët në spitale nuk janë vetëm nga Gjermania, janë nga Turqia, nga India, nga kudo. From Turkey, people from everywhere. And from India, from But is Albania bigger on number coming in Germany working in hospitals? I'm not sure. I'm really not sure because Asian states. Nuk jam i sigurt sepse edhe aziatikët janë të shumtë, si për shembull Filipinasit apo indianët. Mendoj se ka shumë infermierë shqiptarë në Gjermani. E dim që ka mungesa edhe këtu. So they're missing here in Albania. We know that.
Burimet njerëzore në Gjermani dhe në çdo sektor tjetër dhe sidomos në sektorin shëndetësor janë një problem. A ka ndonjë plan në Gjermani për të zgjidhur këtë çështje dhe me politikat e tjera kombëtare përveç se të marrurit punëtor nga jashtë? Yes, in Germany there are various national measures on the plans to address the problem. So the most important thing for every company, and the hospital is a company anyhow. Po, ka disa masa në nivel kombëtar për të zgjidhur këtë problem. Gjëja më e rëndësishme për një kompani, sepse të tilla janë spitalet, është që të kenë staf. Pa staf nuk bëhet gjë. Ka shumë diskutime për këtë, por duhet ndryshuar i gjithë sistemi. Ndoshta kemi dëgjuar se sistemi shëndetësor në Gjermani është një nga më të ndërlikuarit në të gjithë botën, me qarkullimin më të madh të parave, por ka shumë probleme politike. Sistemi nuk është aq efikas sa duhet kur merr parasysh sasinë që përmban brenda. That is so efficient as it should be when you see the amount of how much is inside. So we have more than for some years we had more than 2,000 hospitals in Germany. 2,000, that's not less. And in every region was a hospital. But nowadays Për disa vite kishim më shumë se 2.000 spitale në Gjermani. 2.000 nuk janë pak. Në çdo rajon kishte spitale. Por sot edhe situata aktuale politike është se duan ta ndryshojnë sistemin shëndetësor dhe ta bëjnë më efikas, të përfshin IT. Për shembull, shtimi i shërbimeve në 5 apo 10 vitet e fundit është afro 16% më i lartë se më parë. Nëse shkoni në një spital gjerman dhe keni një marrëveshje pune me ta, ju përfitoni deri në 39 ditë pushimi çdo vit. Janë gjëra që i praktikojmë në sistemin gjerman të shëndetësisë. Përpiqemi që për njerëzit që vinë nga jashtë, njësimi i diplomës së punës së infermierit të bëhet më shpejt. Like a working agreement there, and you have 39 up to 39 days working days of leave every year. So that's so these are the things we try to do in the German healthcare system. Also try to make the recognition faster or from people from abroad for nursing recognition. And there are a lot of I worked as a nursing manager. Kam punuar si drejtues infermieror në një spital për 6 vite. Ne bënim çdo gjë, nga trajnimi i infermierëve te gjetja e tyre nga jashtë, gjithë marketingun, si dhe rekrutimin e stafit në Gjermani. Ishte e thjeshtë për mua në gjermanisht, por është e vështirë njëkohësisht sepse bëja çdo gjë. Nëse ekziston TikTok, nuk mund të thuash jo, nuk e përdor TikTok. Të duhet çdo kanal ku mund të gjesh infermier ose të rinj që t'i fuqizosh dhe t'i edukosh me idenë e sistemit shëndetësor, sepse është ambient i mrekullueshëm për të punuar dhe për të punuar me njerëz që kanë nevojë. Nurses or to find trainees or young people to empower them to bring them into the idea for the healthcare system, because it's a wonderful place to work, and it's a wonderful work to work with people with needs. I'm pretty sure they have succeeded in this direction, because I see a lot of advisement about the nurses to go in Germany. But let's talk a little. Flasim pak për infermierët shqiptar. A mund të cilësohen ata në grupin e profesionistëve të shëndetësisë që preferohen nga spitalet gjermane? German hospitals in last several years. So Albanian nurses in Germany, they do a very, very good job. So as I said, I worked as a nursing director and in a large hospital in southwest of Germany. Infermierët shqiptar bëjnë punë të mirë. Siç thash, kam qenë drejtori infermieror në një spital të madh në jug-perëndim të Gjermanisë dhe sigurisht që nuk mund të flas për të gjitha spitalet, sepse janë të shumta dhe kanë ide të ndryshme për kujdesin shëndetësor. Por për mua ishte shumë e rëndësishme të takoja infermierë shqiptar dhe të flisja me ta për të gjetur të përbashkëtat. Ka shumë ndryshime, por ka dhe gjëra të ngjashme mes infermierisë në Shqipëri dhe në Gjermani. Okay, there are differences, but there are also a lot of similarities between the nursing, how do they do nursing in Albania and in Germany. And so for me, it was very clear that nurses from Për mua, ishte e qartë që infermierët shqiptar bën një punë shumë të mirë, sepse punojnë shumë, janë besnik ndaj punëdhënësve.
Është shumë e rëndësishme kjo dhe gjithashtu ju pëlqen struktura që punëdhënësit gjerman ju japin. Më pëlqen shumë të punoj me infermierët shqiptar. Disa prej kolegëve të mi janë infermierë shqiptar. Yeah, so for me, the Albanian nurses, I really like to work with them. So my colleagues in Reales are also Albanian nurses. What does the German health system? Çfarë ofron sistemi shëndetësor gjerman për një infermier shqiptar që ai nuk mund ta gjejë në vendin e tij në Shqipëri? Or country in Albania. Yeah, German healthcare system provides a lot. So as I said before, I mean, all employees in Germany, and especially the healthcare system, they really try to fight this wolf tenant. We call it wolf tenants and professions. Sistemi shëndetësor gjerman siguron shumë gjëra. Siç e thash dhe më parë, të gjithë punonjësit në Gjermani, sidomos ata në kujdesin shëndetësor, përpiqen të bëjnë luftën për të talentuarit në profesione, kështu e quajmë. Ata sigurojnë rroga të larta, jo keq, rreth 3.300-4.000 euro pa taksa në muaj. Kjo është mirë për një infermier që sapo ka nisur punën në një spital. So it's about 30 days leave at minimum and up to 39 days of leave. Kanë të paktën 30 ditë pushime deri në 39 ditë në vit. Mund të vizitosh familjen dhe të kthehesh, nuk është aq larg nga Gjermania. Mund të vinë këtu me linja të lira ajrore. Kushtet e punës janë të mira. It's not so far away from Germany, so you can fly with cheap airlines to come here. But what else? So the working conditions are good. So it's. You mentioned also the accommodation. Yeah, the accommodation, for example. Yeah, so they really try to. Sigurisht, ata vërtet përpiqen t'i ndihmojnë, t'i mbështesin. Një kompani në Gjermani mendon për stafin e vet. Është ndryshe nga vendet e tjera ku kam qenë, sepse është një treg për punëdhënësit, jo punëmarrësit. Ky është ndryshimi. Ndryshon gjithë sistemin e punës dhe reklamimit. All other countries I've been in that time. Because it's this market for employers, not employees. So that is the difference. And that changed the whole working, the whole marketing and the whole system behind that. So what are the criteria? Cilat janë kriteret që duhet plotësojë një infermier shqiptar për të vijuar apo për të nisur karrierën në Gjermani? Yeah, as all, the most important thing is language. So criteria to go to Germany is the language training, and it's not that kind of thinking. Okay, you. Më e rëndësishmja është gjua. Kriteri për të ardhur në Gjermani është gjua. Nuk duhet të mësoni vetëm pak sa të shkoni në Gjermani dhe pjesën tjetër ta mësoni aty. Gjermanishtja është e vështirë dhe duhet mësuar seriozisht. Agjencitë e punësimit duhet ta kuptojnë se kjo është e rëndësishme dhe jo thjesht të sillin njerëz në Gjermani. Ai është hapi i dytë. Fillimisht është kursi i gjuhës në nivelin B2, që është shumë i rëndësishëm. Nëse keni këtë nivel gjuhë dhe vini në Gjermani, atëherë do të filloni të mësoni sërish dhe të kuptoni se ky është niveli bazë. It's only the basics. So Germany is very known for the huge amount of words they use, or the grammar is completely different. And the thing is, Gjermanishtja njihet për numrin e madh të fjalëve që përdor apo gramatikën krejt ndryshe. Gjua është çelësi që hap çdo derë, jo vetëm në Gjermani. E dyta, ju duhet një punëdhënës ku mund të punoni. Vetëm kështu mund të merrni një vizë pune. Ju duhet një rrogë dhe njësimi i profesionit, shumë e rëndësishme. Infermierët nga jashtë sigurisht janë të tillë dhe kanë eksperiencë, por sistemi shëndetësor gjerman, për të cilin fola shumë, nuk është i lehtë për të kuptuar. Ndaj ju duhet edhe gjua. Faza e njësimit nuk është vetëm 2 javë, zgjat 6 deri në 12 muaj. Pas kësaj periudhe mund të punoni si infermier me licencë në Gjermani. Most have experiences, but German healthcare system, I think I talked a lot about that. It's not easy to understand, and so that's also why you need the language for the key and as a key, and the recognition phase is not like 2 weeks or something. It's about 6 to 12 months that you have the recognition and work as a licensed nurse in Germany. A mund të na shpjegoni shkurtimisht cilat janë hapat që ndjek një infermier shqiptar për të nisur një punë në një spital gjerman? Yeah, the first thing is language.
So that's the most important thing. It's a language training in a very, very good condition. The second is the recognition of the qualification, the recognition of the Po, nursing e para është gjua. qualification. Kjo është më rëndësishmja, kursi I gjuhës. E dyta është njësimi I kualifikimeve si infermier dhe eksperiencës së punës që të merrni një licencë në Gjermani. Kjo ndahet në dy pjesë sepse duhet të nisni me njësimin në Shqipëri. Pasi duhet gjithë dokumentacioni përkthyer, shpesh duhet dhe një vul apostile, më pas aplikohet për njësimin në çdo shtet lanë të Gjermanisë. Pasi ne nuk jemi një shtet I vetëm, janë 16 të tilla dhe secila ka ligje e rregulla të ndryshme. And then we apply for the recognition in each state of Germany, because that is also important. That Germany is not only one country; it's we have 16 states in Germany, and all 16 different routes. That is also important for. And they have different laws, rules. So not in general. Për shembull, njësimi I infermierëve është ndryshe nga Bavaria në Berlin. Është një gjë që shumica e njerëzve nuk e din, por ne si projekt është shumë e rëndësishme ta dimë se cilat janë detajet e vogla të çdo aplikimi për njësimin. Është si një përgjigje e qeverisë së atij shteti që mund të bëhet njësimi, por sipas një plani që ata e japin, në cilat orë dhe eksaktësisht çfarë duhet të mësoni nga sistemi gjerman I shëndetësisë, sa orë pune duhet të bëni e të tjerë. Është shumë I detajuar dhe vendoset në bazë individi. Plani yt dhe imi janë ndryshe. Nëse të dy jemi infermierë dhe aplikojmë, planet tona janë ndryshe. Me rëndësi të dihet kjo. It's like an answer of the government from that state. Okay, you can do your recognition, but in this and that and this way. So they give you a plan, exactly what kind of hours you have to go to learn, and what kind of things you have to learn from the German healthcare system, how many working hours you have to go to cardiology, and so on. So that is very detailed, and it is also individual decided. So they decide individually. So yours and mine are different. So if you're a nurse and I'm a nurse and we go and apply there, then yours is different to mine. That is important to know. Yeah, and then if those things are done, Më pas, nëse përfundon kursi I gjuhës së nivelit B2, më poshtë se aq nuk është I suksesshëm edhe nëse e provoni. Kam parë shumë njerëz që e kanë provuar dhe nuk kanë dalë me sukses. Nëse jeni B2, keni aplikuar për njësimin dhe keni një punëdhënës, atëherë shkoni te konfirmimi I vizës. Then you go up to the visa. You can confirm the visa. So then there is more easily if you have. Visa is very, very easily if you are very good prepared. If you're not good prepared, if you try to get a visa for no reason. Viza merret shumë kollaj nëse jeni përgatitur mirë. Në të kundërt, nëse do të përpiqeni të merrni një vizë kot, nuk do të keni fat. Por nëse jeni infermier, keni një punëdhënës, keni aplikuar për një sim, ju duhet niveli I B1 I gjuhës për aplikimin për vizë dhe B2 për punë. Nëse I bëni të gjitha këto, duhen 4 deri në 6 javë për të marrë vizën. And if this is all done, then it's up to 4-6 weeks that we can have a visa. We are almost on the end of the podcast, and the last question. You are the CEO of the company that Ju jeni CEO një kompanie që rekruton infermierë shqiptarë në Gjermani. A mund të na flisni pak për këtë projekt që me sa di unë vijon prej pak vitesh? Si lindi dhe cili është vizioni I Realis? So how did it come about, and what is the vision of the Realis? Yeah, so the view of finding nurses from abroad is that the idea comes from a hospital and not from an agency or from any businessman. The idea, I'm a nurse and I'm a nursing manager, and I work for. Po, ideja të gjeturit të infermierëve nga jashtë vendit vjen nga spitali, jo nga një agjenci apo biznesmen. Unë jam infermier, kam punuar për 6 vite si drejtues infermieror. Detyra ime ishte të gjeja staf nga Gjermania dhe nga vende të tjera. Vendosëm të bënim një kurs gjuhë me një partner këtu në Tiranë. Vendosëm të mos nxitoheshim, por që të gjenim cilësi në sistemin e mësimit të gjuhës.
është gjëja më e rëndësishme, e thash këtë 1000 herë. E dyta është që duam të kemi një punëdhënës të vërtet përpara se të nisë kursi i gjuhës. Njerëzit që vendosin të vinë në Gjermani bëjnë një intervistë me një punëdhënës të vërtet. This is the most important thing. I think I said it 1,000 times, and it's exactly what I mean. Yeah, but this is one. The second is that we want to have real employees before the language course starts, so that the people who decided to go to Germany, they can have an interview with a real employer, and the real employers are there. So now we're sitting here in this studio, and on the other side of the road, in our cooperation partner. Unë tani jam I ulur në këtë studio, ndërsa në anën tjetër të rrugës kanë nisur intervistat për një spital në veri të Gjermanisë. Drejtori infermieror ka ardhur në Tiranë dhe po zhvillon intervista. Ata I përzgjedhin dhe kjo është më e rëndësishmja e këtij projekti, besimi. Mund të na thoni që jemi një agjenci rekrutimi, si të doni, por unë mendoj se jemi më shumë se aq. Jemi një sistem I menaxhimit të projekteve. Ne sigurojmë projekte gjuhe 9 mujore, kurse të plota gjuhe me 1000 orë trajnim, ne ofrojmë këtë spitaleve. Spitalet mund t'i bëjnë edhe vetë këto kurse. A full-time language course with 1,000 hours of language training. We provide that for the hospital, and the hospital can make this project here by their own, and we are like the project management behind that, because we know that hospitals cannot come here and it's normal then and hire. Ne jemi menaxherët e projektit sepse e dim që spitalet nuk vinë dot këtu. Ju duhen njerëz që të punojnë me ta, një rrjet për gjetjen e infermierëve. Gjithashtu ofrojmë bursa 300 euro në muaj pa taksa. E dim që nuk është e lehtë të mësohet gjua dhe duhet të mbijetoni. Edhe kjo nuk është e kollajt me çmimet këtu. Bursa prej 300 eurosh është diçka e vogël që mund të ndihmoj dhe çdo gjë tjetër është falas. Kjo është shumë e rëndësishme të thuhet, sa kohë janë në Shqipëri nuk paguajnë asgjë, as neve apo spitalit. Por kur vinë në Gjermani dhe kalojnë gjithë fazën e njësimit, licencohen si infermier, ju mbulohen edhe kostot e fluturimit nga spitali, atëherë ata duhet të punojnë 2 vite për atë spital. But when they come to Germany and it's a whole recognition phase. They are licensed nurse then. Even the flight costs are covered by the hospital, and if everything is done, then they have to work 2 years for that hospital. That is the only thing that the hospital wants. So Kjo është e vetmja kërkesë e spitalit. Duan që t'ju vinë njerëz, janë të gatshëm të ndihmojnë me nevojat e tyre, por kur licencohen si infermier, marrin rrogë si të gjithë infermierët në Gjermani, ata duhet të punojnë 2 vite atje dhe të paguajnë 50% të të gjithë shumës mbrapsht. Por është diçka e drejtë, asgjë nuk është falas, nuk është e mundur. Then they have to work 2 years there. That is one thing. And pay 50% of this amount back. But it's really, I think, it's the most fairest thing, because it's not like, everything is not free. That's not possible. It's normal. I think it's fair, and this is a great idea and helping for the nurses in Albania, because normally they want better life and better workplace. So thank you for doing this. Thank you for inviting me. And I hope you will hire a lot of nurses from Albania, because we know that they are professionals. They are professionals, yeah. And I'm Profesionist janë. Nuk e di sa kohë kam shpenzuar në Shqipëri, por më është kthyer si një shtëpi e dytë për mua. Faleminderit shumë që më ftuat. Faleminderit shumë për ftesën.